Historia e Shqipërisë, sidomos ajo e dokumentuar e shekullit të fundit, është e pasur me kthesa të forta politike e ideore. Po vetë figura e Enver Hoxhës, a mbart kuptim apo vetëm emocion? Vetëm një fjalë, poshtë komunizëm. Edhe ky një mashtruz. 20 herë bëjtar. Për sëri qua pa beri, dili se jerë ti e në veri. Njeri ju që i ka bëtë damë Shqipënis edhe 200 vjetë tjera. Të si ndonjë gjë në mendje fjala diktatur? Në shtrimin e shqiptarëve për rreth 50 vjet nga Enver Hoxha.